edhe si qytetar, çështja okay. e parave të trustit. Çështja e parave të trustit, u mendoj se është gabuar herën e parë dhe u mendoj se gabohet edhe tash, nëse mendohet se koncepti është i gabushëm, koncepti i cili thotë të marim diçka prej kursimeve tona personale në mënyrë që të ndihmojmë që vendit të dalin nga kriza. Nuk është obligim i kursimeve tona personale që të nxjerrim vendin nga kriza, është obligim i qeverisë që të japë politikat të cilat e lëvizin vendin nga kriza, sepse kjo është një krizë e cila i prek të gjitha vendet dhe çdo vend duhet të konsideroj se si të optimizoj mundësit për nxjerrjen. Dikun e pash një ide, më duk shumë e mirë, kam dëgjuar ide të tila edhe për ekonomistëve shumë më herët, të kjo është që kursimet duhet të shërbejnë si një lloj garance sigurie për të ulur nivelin e kamatave në vend, në sektorin bankar, në mënyrë që kjo të pastaj të krijoj incentiv për të zhvilluar ekonominë. E njëjta gjë më duket edhe për dhënien e parave nga buxheti. Nuk më duket ide e mirë që të shpërndash para kesh qytetarët të Kosovës, e di që çdo njeri prej... Siç është ajo me 100 euro. Siç është ajo me 100 euro. Mendoj gjithnjë më shumë se ka nevojë për fonde të cilat stimulojnë ndërmarsin, stimulojnë hapjen e vendeve të reja të punës, sepse mënyra më e mirë për të nxjerrë këtë vend nga kriza është kjo, nxitja e ndërmarsisë në mënyrë që kjo të rrisë qarkullimin në vend. Që për i bje në një farforme, ne jemi duke parë iniciativa që mund të klasifikohen si të gabueshme, qoftë ajo me 100 euro, qoftë kjo kërkesa tash, që është kryesisht nga opozita për ndarjen e parave 10, 20, 30% nga trusti. Ajo, unë e kuptoj që se këta janë njerëz të cilët ndjekin votat, edhe është në gjdo shtet, posaçërisht shtetet varfra, si kjo juni, t'i apesh dikujt 100 euro, t'i mendon se ja ke marrë edhe votën në të ardhmen, apo t'ja japësh... E bëri qeveria për vota në darin e 100 euro? Nuk flasë për këtë qeveri, flasë për qeverit në përgjësi. Përfshirë edhe këtë i bjetës? Përfshirë edhe këtë, natyrisht. Pra, mendoj unë se duhet më shumë të mendoj për mënyrat të nxitjes, të stimulimit të ekonomisë. Çështja e vendimeve që janë marrë në raport me energjinë elektrike për blerjen e saj, për pagesat që u bën qof nga buxheti, qof nga vendosja e tarifave mbi të